Së shpejti Ish-kinemaja në fshatin Vloçisht të bashkisë Maliq do t'i nështrohet një rikonstruksioni total për t'u kthyer në një qendër rinore. Sipas kryebashkiakut Gëzim Topçiu, ky është një investim i Ministrisë së Kulturës në vlerën e 28 milion lekëve. Ministria e Kulturës tashmë ka hapur një thirrje, ka hapur një program për kthim për krijimin e qendrave rinore në të gjitha bashkitë e Shqipërisë. E ne kemi parë të udhës të arsyshme që Ish-kinemaja e fshatit Vloçisht të kthehet një qendër rinore, por jo vetëm, të jetë dhe një palestër për komplet nxënësit e shkollave të këtij fshati. Është një fshat arsimdashës që do kulturën dhe ne kemi menduar që aty të jetë një qendër rinore shumë funksionale. Është një investim në vlerë rreth 28 milion lekë të reja, të cilën besojmë Ministria e Kulturës dhe realizoj shumë shpejt në bashkëpunim me Bashkinë e Maliqit. Ne jemi të gatshëm dhe të bashkëfinancojmë për këtë projekt. Le të jetë kjo një dritë tjetër jeshile në fushën e kulturës, të rinisë, por edhe të sportit për këtë fshat i cili mungon një ambient i tillë. Topçiu shton më tej se projekti tashmë është gati, pritet vetëm miratimi për nisjen e këtij investimi. Ne e kemi projektin gati, jemi duke aplikuar dhe besoj që fundi i këtij viti, fillimi i vitit tjetër aty të ketë dritë jeshile për të filluar punimet. Do të shërbejë në radhë të parë për të rinjt, aty do të ketë shumë aktivitete për moshën e re. Nga ana tjetër do jetë edhe do ketë salla të ndryshme, do ketë bibliotekë, do të ketë një palestër për shkollën nëntëvjeçare të këtij fshati. Besoj do të jetë multifunksionale në shërbim të komunitetit jo vetëm të Vloçishtit, por të gjithë instancave administrative libonik, por edhe më tej. Kjo qendër rinore, sipas Topçiut, nuk do të jetë një qendër multifunksionale që do të shërbejë vetëm për të rinjt, por edhe për gjithë komunitetin. Ky investim është pjesë e një projekti që Ministria e Kulturës ka ndërmarrë në disa bashki të vendit për të ngritur në secilën prej tyre qendra rinore.